Alianca Euroatlantike po punon fuqishëm për t'i dhënë fund bllokimit që do të lejonte anëtarësimin e Finlandës dhe Suedisë. Në samitin që nis këtë të martë në Madrid, është parashikuar një takim mes presidentit turk Erdogan, homologës finlandeze dhe kryeministres suedeze. Turqia është duke bllokuar aktualisht aplikimin e të dyja shteteve, por Suedia shprehet se është duke punuar fort për të gjetur një zgjidhje për shqetësimet e Ankaras. Një nga çështjet e ngritura nga Turqia ka të bëjë me përgjigjen e Suedisë ndaj kërkesës së Ankaras për ekstradime. Këto çështje trajtohen me shpejtësi dhe me kujdes nga sistemi ynë ligjor në përputhje me Konventën Evropiane për ekstradimin. Suedia nuk është dhe nuk do të jetë një streh e sigurt për terrorizmin. Finlanda dhe Suedia aplikuan për anëtarësim në NATO pasi Rusia pushtoi Ukrainën. Por Ankaraja dëshiron që të dyja shtetet të mos mbështesin më anëtar të PKK-s dhe grupe të tjera kurde, si dhe të heqin të gjitha kufizimet e eksportit të armëve në Turqi. Sipas disa ekspertëve, është koha që të arrihet një marrëveshje, duke patur parasysh rëndësinë e Ankaras për aleancën dhe rëndësinë që ka për luftën në Ukrainë. Turkey by geographic position, but also by its political orientation. Turqia nga pozicioni gjeografik, por edhe nga orientimi i saj politik, ka një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm për të luajtur në luftën ruse në Ukrainë, në përpjekje për të kufizuar aksionin e Rusisë. Për shembull, duke kufizuar hyrjen në Detin e Zi, çka ligjërisht Ankaraja ka të drejtë të bëjë, dhe gjithashtu duke ofruar ndihmën e armëve në mënyrë që ukrainasit të jenë në gjendje të mbizotrojnë në fushën e betejës. That the Ukrainians need to be able to prevail on the battlefield. Turqia thotë se do të takohet me dy liderët nordike në samitin e Madrid, por theksoi se nuk do ndryshojë qëndrim për anëtarësimin e tyre në NATO.